Dhe rikthehemi sërish, flasim për amnistinë penale, e cila ka hyrë në fuqi që prej ditës së sotme dhe lirohen pikërisht në të gjithë burgjet e Shqipërisë mbi 700 të dënuar, ashtu siç bëri me dije edhe ministri i Drejtësisë Ulsi Manja. Në këto momente do të kemi në një lidhje të drejtë për drejtë gazetaren Emi Kalan, e cila ndodhet në Burgun e Re. Emi, të përshëndes. Përshëndetje. Pak më parë ndoqëm në pamje edhe daljen në ish-krye bashkiaku të Lezhës Fran Frokaj, për postë zotit Frokaj, sa persona, sa të dënuar, përfitojnë ditën e sotme nga amnistia penale, në total? Po, duke qënë se ndodhen pikërisht në vendin të ndodhet burgu i Reçit, mësohet nga drejtoria e këti burgu, se janë të pak të 140 të burgosur, të cilët sot lënë qëllit e burgu pas përfitimit nga amnistia penale. Ka nisur dhe dalin të ishtë burgosur i tashmë nga qëllit, ndërko që priten nga familjar të shumë, ndërko nga nga tjetër, si që thate dhe ju, një nga të burgosur i ka qënë pikërisht dhe ish-krye bashkiaku i Lezhës, zoti Fran Frokaj, i cili në një komunikim për media me njëherë pasi ka lënë qëllit, ka uruar mbarësi gjithë shqiptarve, ndërko që tha që shpreson që këtë eksperiencë të këtyre ditëve në burgim të mos e provoj as kush tjetër. Ka që një prononcim i shkurtër në ECI, me gjithë atë ai e ka dhënë mesazhin e tij. Ndërko që familjarët e tjerë kanë nisur të dalin që nga ora 13:00 nga qelitë e burgut të Reçit, ka patur një prononcim edhe nga drejtori i policisë së burgjeve, pikërisht nga burgu i Reçit, ku ka thënë që pikërisht janë rreth 140 të burgosur që lënë qelitë dhe e ka konsideruar këtë një zhvillim pozitiv, duke qenë se edhe burgjet janë të mbipopulluara dhe nga OKB pikërisht ditën e sotme është kërkuar që të rritet cilësia në burgje, po ashtu edhe të evitohet mbipopullimi. Ndaj ky ligj ka bërë që të përfitojnë ato të burgosur të cilët kanë patur moshën mbi 60 vjeç, kanë patur edhe 4 vite për të lënë qelitë e burgut duke kryer pjesën më të madhe të dënimit dhe gjithashtu veprat penale për të cilat kanë qënë të akuzuar e janë 5% e veprave penale dhe janë vepra penale të leta si që janë kalimi jashtë ligjshëm i kufirit apo plagosje me thikë dhe veprat e tjera të leta penale, duke mos përfshirë sigurisht ato veprat të rënda të cilat sënojnë sigurinë e komunitetit. Emi, pikërisht teksa të dënuarit, ishte dënuarit tashmë që lënë qelitë e burgut, si ndjen ata, ke arritur të marrësh ndonjë opinion teksa takohen edhe me familjarët e tyre, po përsa i përket familjarëve, si e kanë pritur? Ka familjarë të shumë të cilët janë drejtuar malësisë të madhe pikërisht burgut të Reçit për të pritur familjarët e tyre të cilët kanë vuajtur dënimin pikërisht në këtë burg. Ato janë treguar diskret para kamerave, madje edhe për çafimet kanë tentuar të bëjnë jashtë kamerave, sigurisht janë momente emocionale, por që përgjithsisht përveç ish-kryetarit të bashkisë e cila është edhe një figurë publike që është mësuar me pranimin e medias, të tjerët kanë preferuar të mos flasin dhe të takohen me familjarë dhe të largohen sa më shpejt të jetë mundur nga ky vend. Vjon të ketë sërish dalje nga pikërisht nga ky burg, nga burgu i Reçit? Vjojnë të dalin? Po, vjojnë të dalin, po dalin një nga një, dhe më thënë nuk është se 140 kanë dalë të gjithë për i herë, po dalin sa po largohet një, afrohet një tjetër për po larguar, dhe vjojnë të ketë largime nga burgu i Reçit. Të falenderoj, Mikalaja, për gjitha informacionet që na përcolle pikërisht nga ky burg.